Tonalia. 73 persona do të përballen me drejtësi në lidhje me rastin që një eci Karaceva. Kjo pasi Prokuroria Themelore në Gjilan ka bërë të ditur se është ngritur akt akuzë ndaj këtyre personave për vepra penale si kontrabandim me mallra, blerje dhe fshehje të sendeve të përfituara me vepër penale dhe organizim i skemave piramidale. Por në këtë zonë duket se kanë nisur të hapen sërish kazino. Për këtë ekspertët kërkojnë reagim nga institucionet. Më shumë se një vit pas këtij aksioni ku u mbyllën kazinot ilegale në Karaqev të Kamenicës, Prokuroria e Gjilanit ka ngritur akt akuzë. 73 persona janë akuzuar për vepra të ndryshme penale në lidhje me veprimtaritë e paligjshme në këtë zonë. 42 prej tyre po akuzohen për kontrabandim me mallra, 11 të tjerë për blerje dhe fshehje në gjësendeve të fituara me vepër penale, kurse një po përballen me akuzat për organizimin e skemave piramidale dhe bigjozit të paligjshëm. Por, përderisa procesi gjyqësor për kazinot e rënuara në shtatorin e 2020-s pritet të nisë së shpejti, në Karaqev të Kamenicës ka nisur sërish të lulëzoj bigjozi. Ky shqetësim është ngritur përsëri edhe nga banorët e këtij fshati, të cilët ju zyrtarisht kanë thënë për ETK-n se janë afër 5 kazinot që janë rihapur. Për këtë çështje, deri më tani institucionet nuk kanë dhënë ndonjë qëndrim. Ekspertët e sigurisë kërkojnë që policia të jetë e vëmendshme dhe të mos lejojë rikthimin e veprimtarive ilegale në atë zonë. Askush si ndalon që në pjesën e teritorit të Kosovës të pengohen don rishfaqja e krimit të organizuar në formë të kazinos që janë kundërshtim me ligjin për lojnat e fatit të Kosovës. Policia duhet më njëherë të ndërmerë veprimet hetimore atje në bashkëpunim me prokurorinë të pengoj don rihapjen apo rishfaqjen e krimit të organizuar në këtë pjesë. Për gati 2 vjet me radhë, në Karaqev lulëzoi veprimtaria e kazinove dhe bigjozit që është ndaluar me ligj. E gjithë kjo ndodhi për shkak se në këtë zonë nuk monitoron asnjë autoritet i qeverisë së Kosovës dhe se kompetencë ekzekutive për monitorim e ndërhyrje kishte vetëm KFOR-i.